Zëvendës Ministri Plotësues i Bujqësisë, Pilltarisë dhe Ekonomisë Ujrave dhe antar i Këshillit Ekzekutiv i Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë, Ljupçë Nikolovski, sot akuzoi se në vitin 2014, përmes Agjencisë për Mbështetje Financiare të Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, formave si shtatë të afërta me pushtetin, u janë paguar 2.5 milion euro për mirëmbajtjen e rrjetit të kanalit për ujitje të tokës bujqësore dhe investimeve dedikuar për ekonominë e ujrave. Bëhet fjalë për firmat Stenton Gradba afër 400.000 euro, Silex Nemetali afër 0.5 milion euro, Transmet afër 700.000 euro, Zhikol mbi 800.000 euro. A i tha se në raportin përfundimtar për punën financiare për vitin 2014 të Agjencisë për Mbështetje Financiare të Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, revizori shtetror ka konstatuar se afër 3 milion euro ka paguar përmes kësaj mase, duke mos zbatuar kontrollin e vend dhe për atë kontrollorët të zyrtar nga kjo agjenci, duke mos dorëzuar proces verbale.